Ishte kjo pra situata e cila ka karakterizuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryesisht Washingtonin dhe Capitol Hill ditën e djeshme, kur është shpallur edhe vendimi dhe rezultati që pritej për certifikimin e Joe Bidenit nga Kongresi si presidenti 46 të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për këtë temë do flasim në këtë moment edhe me kolegun në moderatorin e emisionit Repolitics në Report Televizion Denis Minga. Përshëndetje Minga, mirë se erdha. Mirëmbrëma Megi, mirë se u gjeta. Nice. Minga, ti e ke ndjekur ditën e djeshme pothuajse të gjithë procesin në lidhje me atë se çfarë ndodhi me mbledhjen e Kongresit Amerikan, e ndërsa pritet dhe certifikimi për Joe Biden. Ti përshkruaj pak të përmbledhura se cilat ishin zhvillimet kryesore. Siç e the, në fakt ka nisur në orën 19:00, pra pak a shumë 24 orë duke marrë dhe orarin që jemi tani. Mbledhja e Kongresit nisi normalisht dhe filluan të numëroheshin ato që quhen vota elektorale. Numëruan dy shtetet e para fillimisht ku kishte fituar Donald Trump dhe nuk pati asnjë kontestim. Në shtetin e tretë, mos gaboj, ishte Arizona, ku votat më pas do t'i kalonin pikërisht, duhej një certifikim nga gjithë anëtarët e Kongresit dhe Senatit që votat i kalojnë pikërisht Joe Bidenit dhe Kamala Harris. Kjo është procedura. Aty më pas, sipas rregullores, siç procedurave që ata kanë, u kontestua dhe pati një objeksion në raport me këto vota nga disa republikanë. Në bazë të ligjeve që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur ka konteste të kësaj natyre për një shtet caktuar, mblidhen ata që duhet të shqyrtojnë për një periudhë gati 2 orëshe, pra nga ora 7 deri në orën 9, ishte kjo periudha që ata do diskutonin në raport me votat e Arizonës. Deri këtu gjithçka ishte okay, pavarësisht të kontestit dhe le të themi kundërshtimit që kishin republikanët. Procedurat ishin normale dhe brenda ligjeve, madje edhe CNN, me cilën unë po i referohesha, e quajti një procedurë diet, pra anësia që ka CNN në raport me Biden ose kundër Trump, CNN e quajti një procedurë krejt normale këtë që po bënin republikanët, duke kërkuar, sepse me ki bëj fjalë për tre shtete, pra votat e tre shteteve do kundërshtoheshin dhe ato do hanin dikutaj 6 orë, nga 2 orë se cila. Ndërkohë që të vendosë ishin 50 shtete që do të... Po, nuk ishte kontestime për pjesën më të madhe të shteteve, por vetëm 2-3 shtete të cilat ishin dhe votat përcaktuese, si që ishte Pennsylvania, Georgia, apo edhe Arizona, këto ishin votat përcaktuese që i danë fitoren Bidenit. Dhe këtu do kishte kundërshtime të cilat do të zgjasin procedurën. Në momentin kur kishte kaluar ose po mereshin me Arizonën, pikërisht aty më pas filluan të hynin dhe protestuesit e parë, të cilët ishin mbledhur fillimisht. Ishin mbledhur ndërkohë, por askush nuk e mendonte që pikërisht të hynin brenda Capitol Hillit. Kjo që ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është padyshim një ngjarje shumë e rëndë, madje edhe vetë republikanët janë ndjerë shumë të shokuar, sepse pikërisht uzurpimi institucioneve, dhe këtu kemi të bëjmë me institucionet më të larta të shtetit amerikan, është pikërisht Capitol Hill dhe Shtëpia e Bardhë. Këto janë institucionet kryesore të politikës amerikane. Uzurpimi i institucionet konsiderohet një vije kuqe edhe për ta, pra edhe ata janë ndjerë shumë keq nga jo çfarë ka ndodhur. Dhe kjo padyshim ne do kemi mundësi ta diskutojmë, do ndikoj edhe në qëndrimin që republikanët do të kenë ndaj Trump apo le të themi asaj aspirate që mund të kenë patur deri sot ose deri dje pikërisht pinjollët e Trumpit. Vajza e tij është folur që mund të ketë ambicie për të qenë nesër kandidate republikanëve për president. Kam përshtypjen me këtë çfarë ka ndodhur, me këtë goditje që ka marrë Trump, do jetë shumë e vështirë që një antar tjetër i familjes Trump t'i afrohet garës brenda republikanëve, sepse me shumë gjasë republikanët do të distancuar, në mos janë distancuar, një pjesë e mirë dhe distancuar, edhe dje, por edhe më parë, por pas asaj që farë ka ndodhur mbrëm, do të distancuar shumë me forcë ndaj Donald Trump. Ndërkohë, për t'u rikthyer pak atyre zhvillimeve shumë të tensionuara dhe të dhunshme që prodhuan ju pak, por 4 viktima, një ngjarje shumë e rëndë dhe pa precedent, siç u theksua edhe nga mediat amerikane. Spikatën disa protestues, në fakt, cili ishte profili tyre ndërkohë që u anatemuan dhe u specifikuan si mafioz apo terrorist, Denis? Në fakt, duke nisur nga le të themi ngjarjet që ishin vërtet të rënda, është ka filluar të bëhet dhe profili i protestuesve. Po zakonisht nuk është se kjo nuk pritej, sepse kryesisht Donald Trump kishte arritur të bënte për vete atë që quhet raca e bardhë, por e nivelit
jo shumë të arsimuar, pra, të bardhët, por jo të... Të tipi të rebelet, themi. Jo, të themi të parsimuar, pra, me një edukim shkollor minimal, pra. Pikrish, kjo ka qenë grupi më i fuqishëm që kam bështetur Trump, dhe këtu më pasë ka patur edhe beteja me natyrë raciste, i marim më në përplasjet të mes të bardhëve, apo dhe pikrish të atyre që... e komunitetit me ngjyrë. Pra, në një farë mënyrë kjo ka qenë shtresa që ka mbështetur më shumë Donald Trump. Dhe kjo shtresë u pa edhe dje. Pra, kryesisht ishin të bardhë, por edhe theksoi edhe një herë të pa arsimuar me nivel arsimor të ulët, pra. Pa universitetet, le ta themi, me shkollë fillore ose shkollë punëse. Ndërkohë, Denis, si të duk qëndrimi që mbajti Trump gjatë zhvillimit të këtyre protestave të dhunshme dhe ai i Biden? Ai pavarësisht se bënte thirrje për mos përdorimin e dhunës, në fakt duke se gjatë gjithë saj kohe që ka kontestuar dhe rezultatin, disi e kanë nxitur me qëndrime dhe deklaratat që ka mbajtur. Patyshim, në fakt ka qenë edhe një Twitter i Ivanka Trump, mos gaboj, me CNN e deklaronte që gjatë protestës, në momentin që zhvilloi protesta, ajo kishte bërë një tweet shumë të vogël me një fjalë patriot, duke i krahasuar si patriot këta që protestues. Por më njëherë u hoq tweetin, sepse me sa duket edhe vetë ata e kuptuan që ishte një gabim i rëndë. Edhe vetë Trump fillimisht në orën e parë apo në mesin sa kishte kaluar një orë nga protesta nuk pati asnjë lloj prononcimi dhe çdo heshtje e Trumpit shkonte në favor të veprimeve aspak të qeta të protestuesve. Pra duaj fjalë e tij. Menjëherë u shfaq Joe Biden, që mbajti një fjalë të shkurtër, por shumë të mençur dhe të njeriu që i takonte në atë moment, u drejtua amerikanëve, në radhë parë i drejtua Trumpit duke i thënë dil në median kombëtare dhe tërhiq protestuesit e tu. Pas këtij veprimi të Biden, menjëherë u shfaq presidenti Trump me një mesazh shumë shkurtër dhe shumë të thjeshtë, ashtu siç në fakt e ka dhe gjuhën Donald Trump, për këtë arsye, në fakt, ishte kaq karizmatik në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse gjuha e tij ishte shumë e thjeshtë, pikërisht për këtë stres që unë të thash, ishte shumë e kuptueshme. Në niveli që e mirë kupton. Dhe gjuha e tij ishte shumë, në atë moment mesazhi ishte me dy fjalë. Ju dua shumë, shkoni në shtëpi, në paqe shkoni në shtëpi. Kjo në një farë mënyre e qetësoi protestën dhe më pas ngjarjet rrodhën siç rrodhën dhe gjithçka duhet përmendur pas këtij mesazhi, procedura ka vijuar sepse tu duhet ta theksoj edhe një herë pavarësisht se imazhi i Shtetit Bashkuar të Amerikës u dëmtua rënd nga kjo ngjarje dhe më pas do ta shpjegoj pse u dëmtua rënd. Ajo çfarë ndodhi dje tregoi që sistemi funksionoi sepse në fund të fundit pavarësisht trazirave Kongresi vijoi punën e vet dhe ka mbaruar punën po e ndiqja në orën diku rreth orës 9:30 mëngjesit të sotëm, ishte ora 3:30 e natës e mëngjesit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku certifikua vota e 270, pra elektorale, që në një farë mënyre i jep të fund, më pas ai do të merrte edhe ato që ishin votat e tjera, po ato që ishin thelbësore ishin 270 votat. Pra Kongresi e vijoi punën, nuk shtyu punimet për të vijuar një ditë tjetër, por vijoi, pavarësisht situatës së vështirë, u bllokuaj gjithë zona, nuk lejoi më të hynte askush, por procesi shkoi deri në fund, që tregon edhe një herë që tashmë Joe Biden është president legjitim, edhe pse duhet të theksuar ku shef të dhënat, shef votat të habitesh Megi, sepse Joe Biden ka një diferencë 6 milion vota më shumë, se sa 79 milion me 73 milion vota, pra janë një diferencë jashtë zakonshme votesh, dhe se si mund ta, pra këtu pastaj i kthehemi te sistemi që vetë amerikanët kanë zgjedhur, sepse edhe Hillary Clinton kishe më shumë vota, 3 milion vota më shumë se sa Trump, por sistemi tyre është i tyre dhe është i pranuar nga palët dhe i dha të drejtën Joe Trumpit për të, më fali, Donald Trumpit për të zgjedhur në presidencë. Pra, sistemi amerikan, pavarësisht problemit, tregoi dje që ishte më i fortë se sa individi Trump. Qartë, e ndërkohë, Denis, ka një amendament 25 që është në legjislacionin amerikan, që pavarësisht se ka 14 ditë të mëtejshme në detyrë deri në marjen në 20 janar të shtëpisë bardhë nga Joe Biden, ligjvënësit amerikan mund të shkarkojnë Trump. Mendoni se do të arrinë deri aty? Jo, besoj ajo do ishte diçka e tepërt, më shumë është thënë është në vazhën e deklaratave që bëhen politikisht më tepër apo edhe mediatikisht, për t'i thënë Trumpit që enough, pra mjaft është mjaft. Pra ai e ka kaluar cakun dhe besoj edhe vetë Trump e ka kuptuar, besoj nuk do ndodhë asë një gjë dhe në datën 20 janar, ai nuk do tjetë
i pranishën në ceremoninë e inaugurimit, siç ka thënë edhe më parë, por padyshim mund të theksoj që me atë që ka ndodhur dia i ka dëmtuar shumë atë që quhet legacy, pra e një presidenti, trashëgimia e një presidenti dhe aspiratat e vajzës së tij apo fëmijëve të tij për të qenë nesër kandidat mundshëm republikan për zgjedhjet e ardhshme apo kur ato të jenë. Skena të dhunshme, të të mërshme, që nuk duen parë, kështu i kanë cilësuar ndërkohë shumë lidere europian me reagimet e tyra të se çfarë ka ndodhur ditën e djeshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E cënon kjo që ndodhi marrëdhënien që mund të ketë Shtetet e Bashkuara me pjesën tjetër të kontinenteve ndërkohë? Jo, pa dyshim që nuk e cënon, por ajo që ka ndodhur dëmton shumë imazhin ose ka dëmtuar shumë imazhin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç e dim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë demokracia më e konsoliduar e botës. Besoj edhe bashk, po edhe të ka rastisur në lajme, sa çdo vit ne lexojmë raportet e Departamentit të Shtetit për nivelin e demokracisë në gjithë globin. Pra është shteti që monitoron nivelin e demokracisë ose zgjedhjet në të gjithë botën. Pra sa e vështirë do të jetë tani për të rekuperuar këtë imazh që ka patur Shtetet e Bashkuara të Amerikës në botë. Sigurisht kjo nuk ka përshtypjen do të ky problem do të zgjidhet nga Joe Biden në turin e parë që besoj ai duhet ta ketë me shtetet evropiane. Marrëdhënia mes Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës gjatë presidencës Trump u dëmtua rënd me ikë, kështu që është detyra e parë e Joe Biden për ta rikthyer atë marrëdhënie solide, atë le të themi aleancë strategjike që ekziston mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Por duat të theksoj diçka për ta lidhur edhe me situatën në Shqipëri. Po. Ka patur reagime të shumta në raport me atë çfarë ka ndodhur. Nën zë të gjithë politikanët bien dakord që ajo çfarë ndodhi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një turp, pavarësisht se ata nuk e thonë. Por kam një merak, sepse ajo çfarë ndodhi në një farë mënyrë mund të ketë edhe ndikim negativ tek procese zgjedhore. Tek ne. Ne gjithnjë e kemi patur dhe me të drejtë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, politika e saj, nëpërmjet ambasadores, por edhe nëpërmjet zyrtarëve të lartë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë ardhur në Tiranë, ka qenë fatmirësisht, po e them fatmirësisht sepse politika jonë është kaq kaotike dhe kaq armiqësore me njëra tjetrën, sa shumë herë dhe shpesh herë është gjendur në kufin të konfliktit të armatosur me njëri tjetër ose konflikt le të themi të ashpër social, krizë politike, kemi kaluar shumë nga këto. E vetmja fuqi i botërorit që ka arritur të ulë këtë lloj krize, këtë lloj tensioni në Shqipëri kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me këtë që ka ndodhur, nuk e di, nuk jam i sigurt nëse do të vijojë të jetë i njëjti ndikim tek politikanët shqiptar, pavarësisht se ata do vazhdojnë të thonë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës është fuqia më e madhe. Nuk jam i sigurt dhe mund t'ju marr shembullin e zgjedhjeve. Me shumë gjasa zgjedhjet e 26 prillit do të kontestohen në Shqipëri. Nuk do të jenë zgjedhje të qeta, e them këtë sepse edhe duke parë sondazhet, zakonisht zgjedhjet kontestohen nga opozitat në vendin tonë, i ka kontestuar, mos gaboj, kur ka humbur në 2001-shin, po i marim e real, pra, kur sa herë që humbet opozita konteston zgjedhjet. Në 2001-shin, nuk e pranon rezultatin, sigurisht. Po, kur humbet majoranca, zgjedhjet janë të pranueshme, se në një farë mënyre majoranca nuk mundet të kontestoj procesin që e menaxhon dhe vetë. Në 2001-shin kontestoi ashpër Partia Demokratike sepse ishte në opozitë. Në 2005 nuk pati kontestim sepse opozita erdhi në pushtet dhe Partia Socialiste iku nga pushteti. Në 2009-ën opozita socialiste i kontestoi fort zgjedhjet, mbani mend hap kutit ose largohu. Në 2013 nuk pati kontestim. Në 2017 sërish kontestim i opozitës që humbi zgjedhjet. Në vitin tani jemi në 2021-shin në 25 prill. Në rast se opozita do t'i humbë sërish zgjedhjet dhe sondazhet tregojnë nuk i japin një lloj vlerësimi pozitiv asaj, atëherë me shumë gjasa do të kemi kontestim të zgjedhjeve nga opozita. Në rast se opozita i fiton zgjedhjet, padyshim që çdo gjë do të kalojë lirshëm. Dhe në rast kontestimit zgjedhjeve un kam shumë merak se këto pamje që ne pam në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shumë kollajt për sëritën në Shqipëri dhe nuk e di se si do të zmbrapset më pas politika shqiptare në raport me ato çfarë mund të ndodhë në 26 prill. Qartë, Denis, por gjithsesi ka këndvështrime të ndryshme. Disa e quajnë si një përgjegjësi personale, le të themi, e Trump për çfarë ka ndodhur, sepse ishin mbështetësit e Trump dhe jo të republikanëve, të cilët disa prej tyre kemi parë që kanë mbajtur qëndrime kundër
këtyre protestave dhe e kanë kundërshtuar, le ta themi, dhe e kanë kritikuar Trump për këtë se çfarë po ndodhte. Madje dhe u duk sikur edhe vetë zëvendës, presidenti Mike Pence, pati një qëndrim shumë të distancuar nga ajo se çfarë po ndodhte. Jo, megjithatë, duhet të theksuar se ka një gjë nëse i bashkon një element që i bashkon të gjitha turmat e çdo lloj kombi është turma mbetet turm, pra është e dhunshme dhe unë nuk e shoh shumë përgjegjësinë tek turma sesa te elita politike amerikane. Për mendimin tim, në këtë rast ka dështuar pikërisht kjo elit politike amerikane, sepse ata duhet ta kishin pa menduar, duhet ta kishin le të themi llogaritur se situata mund të shkonte deri këtu. Ndoshta edhe nuk kua ka marrë mend, ja se siç e thash është një rast i pa precedent dhe në këtë rast kemi çudia më e madhe është se është vetë Trump që nuk i njeh zgjedhjet. Pra presidenti në pushtet nuk njeh zgjedhjet që ka organizuar. Pra edhe kjo përbën një precedent në vetvete dhe kam përshtyer për këtë arsye ndoshta elita e politikës dhe kryesisht republikanët duhet ta kishin menaxhuar më mirë këtë situatë në mënyrë që Shtetet Bashkuara të Amerikës të mos shkonin në këtë pikë ku dëmi më i madh siç e thash Megi nuk është shprishja e imazhit që Shtetet Bashkuara të Amerikës përcjellin në botë si eksportues i demokracisë. Pra, vendi që eksporton demokracinë, sidomos në vendet tranzitore si puna jon apo si vendet e lindjes, tani do ta ketë ndoshta shumë më të vështirë që të rekuperoj këtë imazh që ka patur deri tani. Ndoshta kjo është problematika më e madhe me që mund të krijohet me politikën amerikane. Ka disa fragmente në fakt të cilat na tregojnë edhe mënyrën se si është ndërhyrë për të patur nën kontroll protestuesit në Capitol Hill, si të zhdukur ndërkohë mbrojtja e institucionit që është bërë nga forcat e sigurimit. Ani këtu po të krahasojmë ato çfarë ka ndodhur tek ne mund të bëj një paralelizëm në fakt. Po. Kemi patur dy qasje. Ne në vitin 1998 patëm një pushtim të institucioneve, ishte le të themi institucioni i kryeministrisë që pushtua atëherë nga protestuesit e Partisë Demokratike, të cilët ishin shumë të armatosur, ka patur me Kalashnikov, me armë të tjera, u futën brenda, u lejua në atë kohë nga madje edhe vetë qeveria u largua bashkë me kryeministrin Nano të asaj kohës, ata që luan edhe në përmure, në zyrën e kryeministrit, pati shenja armësh, pra u kështu vendos të menaxhoj, pra t'i hapi rruga protestuesve të dhunshëm. Ndërkohë kemi dhe rastin e 21 janarit. Në 21 janar nuk u lejua kjo, pra nuk u lejuan fare as të afroheshin të dera, jo më të futeshin brënda. Pra nuk di se si duhet të interpretuar kjo çfarë ka ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës se duhet njohësh dhe ligjet, por me fakti që vetë amerikanët, vetë republikanët dhe demokratët ligjvënëset janë shokuar me uzurpimin e Capitol Hill, do të thotë që situata ka qenë vërtet e rëndë, por kam përshtypjen ka patur një specifik Megi, sepse amerikanët përgjithësi janë edhe të armatosur në një farë mënyrë. Pavarësisht se protestat nuk lejohen, por ata kanë të drejtën e armës. Dhe mes tyre mund të ketë pasur shumë me armë, ndoshta kjo ka qenë arsye që ata janë lejuar në mënyrë që të shmangë një situatë më problematike. Edhe pse ne fatkesish patëm 4 të vdekur. Ndërkohë ka edhe një lëvizje tjetër që është bërë gjatë momenteve të fundit, mbyllen llogaritë sociale të presidentit Trump si në Facebook ashtu edhe në Instagram, e ndërsa vetë Zuckerberg është shprehur se kjo do të ndodhë derisa të kalojë paqësisht tranzicioni pushteteve dhe rreziqet janë thjesht shumë të mëdha nëse këto rrjete sociale qëndrojnë të hapura. Si e komenton? Po siç e thash Megi, situata ka qenë kaq e vështirë, kaq e pa precedent për Shtetet Bashkuara të Amerikës sa arrihet deri këtu. Pra, Trumpi e ka kaluar vjen e kuqe kaq e rënd, kaq keq, sa tashmë aty një president, imagjinoni, pra një president i hiqet e drejta për të bërë një mesazh në Twitter. Pra në një farë mënyrë kjo nuk do të thotë se cënohet liria e shprehjes, por është një dënim, le ta themi, që media sociale, që e cila në fakt duhet përmendur, është shumë interesante. Arma kryesore e Trumpit ka qenë media sociale. Nëpërmjet media sociale ai ka përhapur karizmën e tij dhe ka patur kaq shumë mbështetës. Dhe kësaj radhe është pikërisht kjo media sociale që është duke dënuar atë në mënyrë figurative dhe duke i prerë fjalën derisa ai të largohet dhe duke bërë atë përgjegjës, pra Amerika do të shpëtojë në një farë mënyrë me këtë që ka ndodhur, pavarësisht se unë mendoj që
problemet ka shumë, nuk është thjesht çështja e Trumpit, por do shpëtoj duke dënuar politikisht dhe mediatikisht pikërisht Donald Trump. Ndërkohë, 20 janarin si e parashikon kur do të ndodhe dhe ky kalimi do t'ja japin dorën njëri tjetrit? Do jetë, jo, unë siç e thash, Donald Trump nuk do jetë fare në atje, madje nuk e di se si do bëhet dhe kalimi në shtëpinë e bardhë nga njëri tek tjetri. Por 20 janari do jetë një ceremoni e qetë, kam përshtypje do ketë pjesëmarrje të shumtë nga lider të ndryshëm botëror, ata që të cilët kanë patur një lloj problemi me Donald Trump, pra do duan t'i tregojnë, t'i shtrinë dorën në Joe Biden për të rikthyer atë pozicion që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë patur në botë, mos haroj problemet që Trump ka shkaktuar me organizatat ndërkombëtare si OBSH, si NATO, apo organizatat të cilat janë të themeluara nga vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, Denis, e qartë, Biden dhe Kamala Harris do të arrinë që gjatë viteve që do të jenë në pushtet t'ja shndrojnë, le të themi, imazhin Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë edhe në këtë aspekt që mos ketë skena të tilla të dhunshme? Jo, këto skena kanë përshtypjen nuk do të përsëriten më, sepse jo vetëm që do nxirret mësim nga ajo çfarë ka ndodhur, por nuk besoj se do ketë një individ tjetër Trump që të arrijë atë çfarë bëri. Ai arriti, ndoshta vetë amerikanët nuk e kishin menduar që Trump do të shkonte deri aty dhe largimi i tij me sa duket ishte shumë i vështirë edhe për shkak të natyrës së tij. Por sistemi, siç e thash, sistemi amerikan funksionon, janë me dhjetra padi që ka ngritur Donald Trump kundër të gjitha proceseve zgjedhore dhe të gjitha i kanë dhënë një rezultat negativ në raport me të. Kështu që në të gjitha hallkat sistemi ka funksionuar dhe kjo që ndodhi di është e pa kuptim nga njëra anë, sepse Mike Pence nuk kishte asnjë pushtet, ishte thjesht është njësoj sikur shkonte presidenti dhe bën betimin. Pra ti zgjidhesh nga populli, por ajo është një ceremoni thjesht formale, nuk ka asnjë peshë. Pra mënyra se si Donald Trump ndodhet pengonte dhe rezultatin ishte nga njëra anë tregonte që ai ishte një njeri jashtë sistemit politik, pra nuk e kuptonte fare edhe politikën. Mirë, Denis, ishte kënaqësi, faleminderit shumë për gjithçka ndan për televizionistët e reportit në këtë moment. Faleminderit edhe juve. Ishte me kolegun Denis Minga, pak publicitet, rikthehemi pas pak.